Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Studio. Studio. Faleminderit për ftesën. Shpresoj që do të jem e gatshme për përgjigjet. Shumë faleminderit që je këtu dhe po shpresoj që kemi mja ndryshu mendimin kekës. E kemi një diskutim gjithmonë, sa i përket kujdesit e lëkurës, sa i përket grimit edhe keka gjithmonë është kundër kësaj. Grimi, e dim që ka shumë faktor që mundër me dëmtu lëkurën, ka fazat ndryshme tjetës, që ka lënë trupi njeriut edhe që lëkura mund me ndryshu. Po nalim njëherë fillimisht e grimi, sa është i dëmshëm, edhe sa ndihmon plakjen, edhe ndoshta shkaktimin e edhe të problemeve tjera, procese tjera, akneve, ose gjithçka tjetër një grim i tepruar. Çka është grim i tepruar? Nëse është vendosje shtresa, pikrisht. Edhe nëse ato shtresa që ndrojnë me kohë gjatë, me orë gjata, natyrisht që do të bëjnë dëm. Pse bëjnë dëm? Sepse mbyllen porët. Do më thomë, sepse kanë substanca kimike të cilat natyrisht stresohen, edhe sepse nëse rinë gjatë, do më thomë, fillon edhe absorbohen nga pak. Absorbimi, do më thomë, atër ushqimi i qelizave. I pin lëkura. Po, do më thomë, qelizat atër ushqehen me substanca që nuk janë të krijuara për ushqim. Si të mas njësë nga fakti që shumë nga persona që bojnë në grim nuk e vendosën kremin para prak të duhurin, si pas nevojës lëkure, si pas motit, si pas kohës ditore, në më thonë pasaj nevoja mbrojtjes, kremave kundër diellit, që cilët e pengojnë ripërsëritje nëse ka grim. Kështu që, do më thonë, për një periudhë shkurt, natyrisht, profesione që janë të obliguara të duken, do më thonë në mënyrë, mos duken smut, zbeq, apo këtonë të duken pak ma mirë, se sa, do më thonë, ma të mbajtura, se sa që rrinë në shtëpi, atër është arsyshme. Por mu, për veti, nuk më duket arsyshme, kur në bazë ditore gjithë ditën bëhet me kapi, grimi. E përmende kremat për mbrojtje kundër diellit. Zakonisht, të ne u konë si një loj tradito, se të paktën e kemi pas qatë mendim, një pjesë e konsiderushme, po veç shumë vonë kemi fillu me u vedisë në këtë aspekt, që kremat kundër diellit i përdorim veç gjatë sezonës së verës, ose kur ndodhemi në plazh, për mos më na kap shumë dielli, se e dim që ato i shkaktojnë rrudhat, por nuk kemi konë vedishëm që... Thom hajtë se komenaj një, veç pak që të përgjës. Po që nuk kemi vedishëm që ato duke me përdore dhe gjatë kohës, me vrënsira, dimrit... Rezit e diellit nuk ndalen. Do më thonë, ato janë prezente edhe kur ka shi, edhe kur ka re, sidomos periudhës dimrit, janë ato UVA-t, e UVB-t jo. Po UVA-t dëpërtojnë thellë, dëpërtojnë edhe në përmes gjamit makinave. Kështu që mbrojtja për diellit, sidomos për disa persona, janë, do më thonë, obligueshme gjatë gjithë periudhës, gjatë gjithë vitit. Sepse kanë ndjeshmëri, pastaj, do më thonë, kanë njolla, kanë dame të mëhershme, kanë probleme lëkurore që natyrisht duhet të mbrohen. Qysh është një rutin e shëndetshme me mbajt lëkurën, edhe për një person që mban grim, po edhe për një person që s'mban grim, gjinia maskullore e dim që në këtë aspekt, edhe sa i përket kujdesit të lëkurës me produkte që ndrojnë pak ma mbrapa, nuk kanë edhe shumë informacione, mirë po edhe është si një stigmatizim që gjinia maskullore nuk e ka nivelin e përkujdesi sa i përket lëkurës aqë sa gjinia femrore i kushtën rëndësi, bile në këtë aspekt kemi dhe paragjikime si gjini femrore që po shpenzoj shumë në produkte të kujdesit për lëkurën. Dhe gjë, kujdesi për lëkurën duhet jetë për të dyja gjinit, do më thonë nuk duhet të ndahet ajo, sepse natyrisht na dalojmë nga gjeneratat e kalume që femrat ma shumë njën kujdes, ma shkujt ma të rallë, kanë qenë, do më thonë vetëm pas heqës se mjekrës kanë qitë diqka ma shumë alkohol ose diqka. Po, me mbajtja duhet, sepse nevojitet një shtresë mbrojtëse lëkurës, a u këtona, e shtresja mbrojtëse
nuk e mbron vetëm nga plakja, po e mbron edhe nga ndrimet genetike që mund të ndodhin të një mashkull pa dije, do të thot, pa qëllim, e qaj ndrim genetik të përcilet pasaj të generata tjera. Domthon, prandaj mbrojtja, ushqimi i likurës me një krem mbrojt, një hidran, diçka vitaminoze, dhe kremi kundër diellit është i domosdoshëm. Dhe ato kremi kundër diellit që shpesh harrohet është edhe në qafë edhe në vesh. Sepse që aty edhe aty bëhet dami, nuk është vetëm fytyrë, po edhe në vesh. Domthon, trupi njerëzit nuk ka aftësi me yndynat e veta që i tajit vetë lëkura. Po? Se në gjithmonë e kam një përshtypje që pse nuk përdori për shembull produkte për lëkurë përveç ndajherë kur mbjen shpesh mi lojint vetë durve, domethënë ndaj domethënë yndyrë për durë, tamam që është specifike për mos mi pas durë të thata shumë, po shumë rrallë, disa herë në vjet ndoshta. Po, kam përshtypjen që nëse përdori produkte dhe dikush që e sjelli më herët në emision një mask, domethënë që thatë një mund, kam përshtypjen që mos me çatë përdorim, pi thom trupit, që mos prodhom mos që si, mos ta jetë mos që si longu, ose që si mbrojtje, nalu, së prodhimi se unë për ta jepi që ta. Të më thonë edhe që kur të ndalë të një të ato, trupin ndalët për i të përdorimit që asaj. Kjo është një logjik shumë e mirë, por nuk vlen të lëkurat normale. Ajo vlen të lëkurat e ndryshme. Okej. Për shembol, e pse duhet të pastrosh një edhe të lysh, sepse prodhimi i ndyrës nuk është i vetëm, ajo është me djirës. Po. A vukëton, edhe tani ti... Po, asë është edhe djirësa mbrojtëse prej plët elementeve? Jo, djirësa është... Edhe ndyra, po të më thonë. Dëgjo, djirësa është edhe helmet i liran. Po. Në më thonë, ka substancat cilë duhet t'iqen nga lëkura. Po, dalit jashtë, edhe atyre duhet pastrohet e ja. Po, qaj pastrim duhet me qenë agresiv, në më thonë. Edhe kur pastrohet, në më thonë, nëse një lëkur është e ka vetë thata, e duhet pa tjetë të lyhet. Një lëkurë e cila është normale, po përdel në ndrime temperaturët në frymë, e duhet lyhet, do më thonë se duhet të mbahet. E ajo që thutë ti, që e përmende, është shumë një logike mirë tek lëkurat e ndryshme, ku i themi na që edhe aty duhet lyhet, po të lëkurat e ndryshme prodhohet shumë i ndyrë, e për me i thonë lëkurës mos prodhohet shumë, atër je plakështi. Okej. Në më thënë është një mashtrim që ja bërë. Që e ndonë. Po jo të një lëkur normale. E, saj përket dushit, lëmjes, e dim që, përthëm, për këto s'kemi nevoj asme diskutu, ujë shumë i nëzetë, të më thënë i bëndëm lëkurës, edhe e thanë ato, edhe ja hek ato i ndyrat e veta naturale që i ka dhe krejt ato që i nevojiten, po edhe dushi shpesht, në dhënë në kom dëgju për një personi të ofërt që kur pa të shku për do, që i thojmë na ploha, ta shush me thonë se di, do shaja dhe më thonë trupë që ju kam bo, ka shku të doktorin në Francë dhe po franqes njën që nuk janë shumë, nuk jepin, nuk lanë rallë, dhe më thonë nuk ka që janë si janë vezvese një farë mire. Edhe doktori i ka thonë, me që të fjalli ka thonë ti nuk je pesar lash, ka thonë një ndite, ka thonë ti nuk je peshk, si më la një ndite. Qëfar mendimi e keni për punën e dusheve të shpesh, se tash ka ndru jeta dhe njerës, do më thonë, bëjnë dush një herë ose bile edhe dyher ndite. Po, dëgjo, dushi është i nevojshëm, do më thonë, edhe ato të disa persona, persona që djersiten shumë, persona që kanë punë, do më thonë, në pluhun, punë aktive, po, ata persona që ushqehen ma shumë, avukton, sepse, do më thonë, tajimi disa substancave shkone dhe përmes lëkurës, ata e kanë të detyrushme, tushin, do më thonë, ditorë. Nëse dikush e ka nevoj ma shumë se ditorë, atyre mund të bëj, do më thonë, vetëm disa pjesë përdoret shampoja, pjesë tjera të lëkurës ju. Vetëm e ujë. Po, ka rase për shemblë të fëmijë që kanë alergji, që kanë si ekzemë, ose edhe të trituj që kanë ekzemë, edhe atyre ju sugjeroj marral me u tushirat, do më thonë po, me bo dush, po mund të bëjnë, do më thonë me shampo vajore.
Po. Që mos me u dëmtu lëkura. Po për që është e nevojshme, po. Kultura franceze njifet, po nuk, domthonë të kultura tjera nuk është. Nuk preferohet. Domthonë varësisht prej llojit edhe prej stilit tjetës, prej këtë kjo zonë, dëgjoj prej, për shembull, prej disa qytete amerikane që kam të afërm, ata thonë bilen New York, për shembull, për shkak stilit tjetës shumë të shpejt edhe të lakështisë të madhe në ajër, nëse nuk bën dush dy herë në ditë, atëherë do të thonë është shumë e vështirë me përballu edhe erën e vetes, e lemo për dikon tjetër. Definitivisht është një stil i jetës që ta imponon. Edhe lashtia e ajrit. Po, po, edhe pluhuni, edhe stresi. Këto janë që të detyrojnë. Se ndë një anë është edhe një mënyrë, një është meditim. Po. Dushi është një relaksim, se është një moment kur je vetëm. Edhe kujdeset për veti. Kur e përmendëm ahiret kremën edhe që the shpesh harrojmë që është edhe pjesa e qafës edhe veshve, jo vesh pjesa e fytyrës, kështu mendu që kur e flasim për kujdesin e lëkurës, shpesh fokusohemi vesh të fytyra, po së shemendojmë pjesë të lëkurës komplet pjesë e trupit. Një diçka që andodh gjatë tash po hymë në një sezon tjetër, jemi në përfundim të stinës së dimrit, është nxjerrja e trupit, për mes solariumeve. E dim që në dermatolog në përgjithsi... Ma shumë portokalizimi, se ma të portokal për njërë. Jo, në solarium në zion, e në sprej të anë bon ma të portokal. A, me sprej bon ma të portokal. Me sprej. Është pikresh, se shumë shpesh shohim, kemi solariume që i absorbojnë rezet ultra, ka vitamin D që e absorbojnë tru, pe vitamin që të cilën në djelë nuk mundemi me marë mjaftushëm, e gjona tila. Sa jenë valide, sa që ndrojnë këto pikpamjet e personave që e kanë, se ajo kuptot është edhe një loj marketingu për me eshit produktin e vetë, mirë po anën tjetër është një loj doze e njerëzve që i besojnë. Nga njerë i besoj edhe onë, që për një me është në qasi forme që mundet me absorbu trupi vitaminën D. Anën tjetër, është ajo frika që jetu i shkaktu vetës diçka që mandej nuk hakë dhe ma? Definitivisht shkakton vetit, domë. Në më thonë sepse solariumi është një ekspozim shumë i fort, për një herë, në një minutash të shkur të rezeve të djeli. Do më thonë, është si me ndaj 2-3 orë në djel, apo 15 minuta në... Fërgim me fjallë tjera. Edhe, tani ka edhe këto persona që mbajnë edhe nuk jam profesional, edhe përshka komercialitetit natyrisht që reklamat janë të shumë ta. Po, dami bëhet në thyrjen e kolagenit. Do më thonë, këto reze e thyrjnë kolagenin edhe lëkura plakët më shumë. Edhe gjitho është ajo, po për momentis po më kujtohet, sa orë gjatë jetesis mund të nështrosh rezeve ose solariumit pa u bodëm. Ajo është një, themi për disa vite, po, është ku, është ku. Edhe, në momentit që thyrët kolagenit, fillon faza e kubjes, do më thonë, elastinës fibrinogenit edhe atrofis lëkurës, që bojnë rrudat e vogla. Po, aja nuk mjafton, bojnë kapilar, bojnë njollat, edhe, do më thonë, degenerimi i qelizave, i ADN-it të qelizave që manifestohet me shfaqen e kancerit e lëkurës. Tani, kjo ndodhë një lëkurë nërmale. E shumë feshë, ba shumë ndodhë një nishan. Do më thonë që e provokon, do më thonë edhe atyre është kancerit. Këtu e kom pas, e kom zakonisht nështa një prej debateve më ndoja dhe me mamin sa her që i ekspozohna djelit edhe që më thët mbuljaj se zbën me i rogjelit. Gjithë ka njerë më ka duk si një bestitni që veç se e kanë thonë ma herët, po mandej me kalimin e kohës edhe shumë artikuj, shumë studime e thonjë që për një me prej pikave, jo këtyne pikave që i kam fytyrë, se dikush mundet me ingatru, po pikave të kafta që i kemi në trup, që ato nishaneve, ato munden prej djelit me u shëndru me qeliza.
ato ndrojnë edhe prej diellit edhe prej mënyrës jetesës. Po, edhe prej mënyrës. Domethënë edhe mënyra jetesës, se ushqimet e pashëndetshme lirojnë helme. Mm-hmm. Edhe ato janë çeliza që janë më të ndihshme dhe natyrisht në ndikimin e helmeve ato ndrojnë. Domethënë janë atakus nga jashtë edhe nga brenda. Domethënë prandaj ato që ka mund është timi bomi, ndimu vetit, është natyrisht ushimi shëndeshim dhe mbrojtja nga djeli. Mbrojtja nga djeli nuk ka mbrojtja absolute. Edhe kremi, dhe më thonë, me 50 faktor, mbrojtja është 98%. 2% prap në serin me ortana, mjafton që të nëzihesh. Pandaj, ne të nishanët, temi, lyje trupin, edhe ndi shtres ktheu, ktheje bardhë, bone të nishanët. Po, okay. Edhe po. Pa marë për asysh, që në gjyre je bronzer, do më thonë sprejë gjithë një jemi për bronzer. Okay. Gjithë një. Do më thonë mënyra ma e pa rezikshme, e marje se një gjyre për lëkurë është bronzer. Ti këthejmi kolagenit, bashkë dje, se më kujtu dje bashkë ina një barnatore për me marë sasit e regullta të vitaminës C dhe të vojt peshkët. Po e pasht një, se ma përmendit dikush kolagenin tja dhe bashkë e pasht një, po të një e pasht me njerë që ke për diçka, ke në pembe, ke për femna, për bukurit, diçka, po ato hapat të mund të shtesat ushqimore të kolagenit. Dhe dikush ma përmendit punën e kolagenit, të mirat e ti, e sene, po të një kur e pasht, njerë thash, a me marë, thash, a të ledzoj pak për to, të një kur e pasht edhe një gjyrë pembe, roz, thash, ma shumë për femna, ko ka adin e lash. Me moshat e shtyra, me moshat e shtyra, do më thonë, prodhimi kolagenit pa kohët, atë edhe preferohet. Dhe përshka nevojitet kolagenit? Për gjithë trupin. Do më thonë, nevojitet, do më thonë, për nyje, nevojitet për lëkur, për thonjë, për edhe për gjithë organ. Po, sa mbrin mu absorbu varet edhe prej lojit kolagenit, e është hidrofil apo jo, edhe, do më thonë, akoma nuk ka studime shumë të detalizuara që të regon që e mrin atë efektin që ka do më tonë sugjerohet. Ndë njëherë është më mirë me marë këta do më tonë supat prej ashtit. A, okej. Do më tonë që kryohet që me zirje gjatë lirohen ato do më tonë substansat për kockave edhe me marë që ato është kolagjeni natural. Dhe vëdhënë është kjo palca kockore, është shumë rëndësishme, dhe vëdhënë që aje që kërë e meni ashtin që botë si fill, kërë ja hekni, nëj supës e nëj gjellë. Po prapë se prapë po këthejmi të që aje që patëm edhe djeme nutricionistin që kemë këtu që krejtë mirat mundëm me marë edhe prej ushqimit, jo edhe prej ushqimit, sidomos duhet me marë prej ushqimit, se të ushqimi është këtë burimi i të mirave edhe i të këshijave, se nëse kemi ushqim të kesh, atër i bjen që pesulmojmë të në kohën trupin me toksina. Kështë që ushqimi prapë se prapë është edhe për lëkurën, edhe për krejtë është mbrojtja kryesore. Lëkura nuk është palto, që të mbronë, po është pjesë trupit edhe që aty, do më thonë, edhe manifestohen. Fillojnë problemet, po edhe manifestohen problemet e organeve tjera. Cilat jenë problemet ma të shpeshta që veqë se njerës t'i kanë, saj përket lëkurës? Ka shumë probleme. Dermatologia është një bunar një pus pa fund, mbi 3.000 smundje. As një organ i trupit nuk ka ma shumë smundje se sa... Edhe është organi ma i madhë i trupit. Edhe është organi ma i madhë, plus shtu këto që janë manifestimet kutane, manifestimet lëkurore të smundjeve të ndryshme, që do më thonë është lëkura, ku prezentohen si simptomet para dhe ne pasaj bëjmë ullumtimin edhe e shovim se ku është fjala, dhe më tonë për cilin organe dhe natyrisht pasaj orientojmë për të mjeku i duhur. Mirë shumë, falënderit shumë edhe njerë për gjitha këto informata. Unë e kisha shtu edhe qëka ju thonë pacienteve. Kur vinë me grip, të kune, do më thonë. Kur vinë? Të kune, në ordinans vinë me grip. Për ta egzaminu lëkurën, edhe i thomë, natyri që duhet pastrojnë. Edhe gjithë një thomë, shiko, si do mos të reja, ti e bukur vetë vetëjo. Në më thonë, grimi është për dikon që është në, në më thonë, studio, se e ka për detyr të duket, shëndeshëm e bukur. Edhe, në më thonë, e një grimi tilë gjatë ditës, gjatë ditë, në më thonë, është shumë i damshëm për lëkurën. E fatë këtësisht, ne e kemi shumë atë theksumë,
Në vërtet, ka do që shkon ma në lindje, është ma i theksum. Do thonë, sa do që shkon ma në perëndim, si të njësë është ka Itali, Kroaci, Sloveni, Austri, Francë, ande i vesh ka ma pak e ma pak grim, edhe në televizion ka ma pak e ma pak grim. Ashtu, aty e shet një lëkur e cila është e mbajtun, edhe që është e mbrojtën për djelit. Po. To janë produkte ditore që përdoren edhe mundet në një pak. Po. Për me mbajt shëndetin edhe mi theksu anë të bukura. Po, gjithmon është ma mirë naturaliteti, se shka do tjetër që bojt. Apshe, që më sobim kjo antë mija? Ta shumë sve bindi doktoreshën në vome mu po, s'ka. S'ka mi amujt kekës. Mirë, jo, prap se prap, ke në mes, ashtë, se unë e thëmë hes, ti thush, edhe ti thush, unë e dhe unë për naturalitetin, po unë thëmë nëse një famë njëtë mame vetë besim, nëse ka shumë grem, ma mirë le tjetë me vetë besim e shumë grem, se sa pa grem, e pa vetë besim. E, kur ti bëm 50 vjetë dukë. E, aty po, edhe aty pajtohem. E, kur ti bëm 50 vjetë dukë. A, vëzhe pajtohem. E, kur ti bëm 50 vjetë dukë, se një qenë e nizatë. Po, mirë. Po, vëqe, nëse, do më thona, i vetë besimi të luhatët shumë, do më thonë, gjithë dit e ki, të luhatë shumë atjere, di që ka problemi tjetër. Të dhe shumë shtrajtë, po më kushton që kë vetë besim me produkte të grimit. Mirë, falderit edhe rja shumë. Falderit edhe ime. Gjitha këto informata, gjitha këto këshila, dhe shpresoj që ta është dini shumë a shumë për shëndetin e lëkurës.